Mirëmbrëma të gjithëve miqtë dashur, mirë se erdhët në pasdite në Top Channel. Të ftuarët e parë të ditës së sotme kanë shumë vite bashkë, por duken po aq të afërt sa ditën e parë. Martesa është e bukur, por është e mbushur me sfida. Por sa të bukura bëhen sfidat kur partnerët ndajnë të njëjtin profesion. Shihni më njëherë insertin në vazhdim për të parë se cilat janë të ftuarët e parë të ditës së sotme dhe kthehemi pastaj në studio për bisedën. Ata të dy u njohën dhe dashuruan nga arti për të mos u ndarë më kur bashk. Aurora Qazimi Ymeri dhe Klajd Ymeri janë çift prej më shumë se 15 vitesh. Fryti martesës e cila erdi brënda një kohë të shkurtër, është vajza e vetme, Arla. Për Klajdin dhe Aurorën, shtëpia nuk është e vetme a pik takimi gjatë ditës. Ata janë bashk në familje dhe thuaj se të pandarë edhe në punë. Ajo aktore, ndërsa i skenograf dhe regjizori njohur, janë një mbështetje e fort për njëri tjetrin. Aurora Qazimi Ymeri dhe Klajd Ymeri janë bashkë në pasdite në Top Channel dhe jo vetëm në pasdite, por edhe në shtëpi. Edhe në shumë projekte që realizojnë bashkë. Prej sa vitesh? 16. 16 vite, edhe në shtëpi dhe në projekte në punë? Po, po. Nuk u lodhët? Jo. Apo ka momente kur ne shkojmë se do punojmë se duhet. Në shtëpi do të shkojmë se duhet të shlodhemi. Po. Si jeni njohur ju të dy? Po flas unë. Po fol. Unë isha studente në akademi, sapo njihesha me habitatin që të ofron një ambient ndryshe nga ku je mësuar të shkollohesh, siç ishte Akademia e Arteve dhe Klajdi ishte miku i pedagogut tim. Dhe vinte shpesh dhe tek të gjithë kishte rënë në sy ky pëlqimi. Unë isha në autobus. Ti nuk kuptoje gjë. Jo fare. Dhe një bisedë sjell. Aktore regjizore ishte. Mos i beso. Isha shumë ishte vetëm fillimi. Dhe një bisedë sjell tjetrën dhe në një ditë më thot, a do mftosh herë për kafe që rasur? Edhe kështu. Edhe kështu, ai do të thënë eftove ti për kafe dhe që rasi ai, apo jo? Jo, më ftoi ai për kafe, më fto ti për kafe, thotë që ras un. Aha, po. Eftove ti dhe që rasi. Okej. Po në fakt nuk pim kafe, kemi pi ponç me qumësht. E kush e rasi? Jo, që rasi ai. Po më fal, pse direkt tek të fortat? Nuk e di pse. Do të turbulloshe? Dhe unë gjë njëri që s'kisha pirë. Unë s'kisha pirë kur, nuk pija alkohol. Tani kam një 2 vjetë që. Edhe e konsumoj, po atër për qef pasa, për qef pa tjetër për qef, apo absolutisht. Dhe para sa vitesh ka ndodhur kjo? 2001. 2001. 17. Okej, ponçi me qumësh, pastaj si arritët e vendimit dhe tek martesa? Ishte një vendim që erdi kaq shumë shpejt dhe unë nuk e ndjej veten mirë sa herë më thonë që këto propozimet për martesë janë bërë shumë në modë, sepse ne nuk... Unë s'kam pasu një propozim për martesë. Po pëse më klajti këshu? Ne nga ka ardhu, ka ishtë natyrë shumë një martesa, dhe ka ishtë shpejt. Unë jam spontan, jam i natyrë shumë, s'kam pëse të... Të bëshru shfaqe, nuk ishe një unazë me një kuti? Apo kishe? Jo, i kemi zjedhur bashku unazat, kemi bërë këto gjërat shumë kështu. Dhe... Ti s'm ke propozuar akoma. Tani të ulem këtu. Është rasti, mund ta propozosh? Jo, është saka. Do na marrësh një kafë me fëmijën në shtëpi. Se çfarë do të ndodhte? Është pak natyrë kështu. Jo shumë e dashur me këto gjërat. Me këto klishe të famshme, i do gjërat pak më është më tërhequr. Ju keni një fëmijë, është një vajzë? Po, kemi një fëmijë. E cila është, sa vjeç? 13 në Korik. Dhe me thënë është duke hyrë në adoleshensë. Apo ka hyrë? Po, bëhet një teenager, po. Dhe si jeni ju si prinder? Ju a ka për kjo paniku apo tensioni për këtë periudhën e vështirë? Apo jo ka erdhe mbarë dhe kështu me doni se do të vazhdoj? Jo, paka shumë jemi të përgatitur se vetë... Rëtë të qarku në shohim, se që ndodhë. Kjo këshu e jemi përpjekur që ta përgatisim gradualisht terrenën. Unë e kam drejtuar gjithmonë si një shoqë, gjithmonë që në vocë këllëfare, dhe gjithë dhe sekretet e vogla dhe ato dashuriçkat e para, që
5-6 vjet, 4 vjet, 5 vjet, i ka pasur me mua lidhjet. Që kështu vazhdojmë të kemi akoma bashk. Që sigurisht ka ato fishekzjarët e moshës, po duke gjetur telat gjithmonë, jo. Do të thënë, i bie që është marr Klajdi më shumë me edukimin e vajzës, apo jo? Jo, Klajdi. Jo, mua s'po pushon goja. Klajdi është marr me edukimin e vajzës sa i përket bisedës në kushtet ndryshme. Kurse unë jam mama me kohë të plot. Me kohë të plot. Nuk është se nuk luajm bashk, luajm pafund, po unë jam mama. Kurse Klajdi është... Dhe i bërtec. Po, po. Je dhe ere. Unë jam trajnjeri. Mi që si arbitri. Trajnjeri. Ja ku jeni të tre, në fakt, ju pam duke luetur bilardo? Po, është një objekt që e kemi në shpi. E keni në shpi dhe luani shpesh? Luani të tre? Ata luajnë, unë thjesht jam Arush Dudushi që bëm fotografit. Unë po përpiqem ta përgatis për tre imun shqiptarë. Pse duke luetur bilardo përgatitesh? Ta përballoj, po sigurisht në Shqipëri do të përplasësh gurët që të fitosh. Që kështu le ta mësoj ta lojën, është interesante. E thellë kjo. Cili ka munguar më shumë nga ju në shtëpi? Kush është ku kushtuar? Ne kur mungojmë të dy. Dhe kur jemi me jeni të dy. Jemi të dy, po me orë mbi normën. Kur mungoni të dy, kush merret me gocën? Kush e ndihmon? Është mamaja, babai Klajdit, është periudha që është në shkollë, kështu që do vetëm mundohemi të alternojmë gjëra. Tani shpesh unë njoh njerëz që thonë, mirë që e kam burrin apo gruan në shtëpi, po edhe në punë më duaj, domethënë bezniset nga prania e partnerit në punë. Nuk e di si ka qenë për ju, ka qenë sukses që ju të dy punoni bashkë apo? Po mua më duket me ngjyra, sepse ne hidhemi nga një projekt në tjetrin dhe nuk kemi atë punën standarde. Ndodhemi përballë papriturave her pas here dhe kemi mbështetje njëri tjetrit. Nuk është se kthehet në bezdisje. Jemi gati një trup që kemi dy trup që janë dy motorra që punojnë në të njëjtën kohë. Dhe që është gjë e mirë. Po, është sigurisht për ne është gjë e mirë, për dikë tjetër ndoshta nuk funksionon. Mund të ishte bezdisje. Po besoj se edhe zieni me njëri tjetër. Oh, për punë sa duash. Sa të duash, dhe me dhe në qofë se ka është dikush që kundërshton në gjdo gjë që bëhet jam unë, dhe flasë për Klajdi ndërko që në të njëtën formë ma këthen dhe i mua, nëse është dikush që më kundërshton, jo për të keqë, po për të marë më të mirën, ne i bëjmë gjithmonë jo avokatin e djalit tjetrit, po bëjmë të kundër tëmë për të nëzirë më të mirën. Kështu që sa i përket punës, zihemi pa fund dhe pastaj themi, wow, sa butale që jemi. Ku ndani dhe bashkoni ju të dy? Në përditshmërinë tuaj, këtu përfshihet dhe puna. Po, unë jam pak natyrë më kërkuese, i dua gjërat, në moment, unë nuk mendojmë ndonjëherë për të bërë një gjë. Të paktën, kështu ka funksionuar gjithmonë ke unë dhe jam përpjekur që në momentin që diçka më ka ardhur në kokë, absolutisht ka qenë realizuar, edhe si kur të këtë qenë me goxha pengesa, apo e tjera tjera. Kursa Aurora është pak natyri me qetë, i merë më shtruar, më avasht, i jep kohën e vetë. Unë kërkoj të grabis kohën, të shkojmë më para se koha, Aurora është e qetë, e pret kohën, edhe kjo është dhe gjëja që zakonisht edhe përplasemi ndë njëherë. Po ndështëta kjo është edhe e mirë, sepse është Aurora që ndështëta të mbanë kur ti nëziton shumë dhe vrapon shumë. Nuk mbanë unë, mua më lidhë të këndët janë zidrë të durët, nuk është... Nga nga tjetër, edhe prakticitetin, e kemi gati të dy njësoj, po pjesa praktike të unë është më e fuqishme. Klajdi i do gjërat është pak idealist. Unë jam praktike, që fardo që të ndodhi, unë do të zgjidh situatën. Kohën e lirë që keni, më thatë që ka rase që keni dhe me shumicë, si e... Si e menagjoni. Si e menagjoni, i përqenu dhe timet? Po, por kur nuk je zënë me punë, do të thotë që ti nuk ke para për të udhëtuar. Dhe për të udhëtuar duhet shumë. Dhe kur je zënë me punë, nuk e kohë që të udhëtosh? Po, kështu që udhëtimet tona nuk është se janë destinacionet largëta. Kemi një oazë të vogël që e kemi tonin tek Mali Robit. Dhe në momentin që aty aratisemi. Aty aratisemi. Më shpesh. Aurora, ti ke mbaruar aktrim, apo jo? Unë kam mbaruar regji. Regji, ja, një gabim i imi. Ska që. Klajdi, regjizor dhe skenograf. Jo, unë kam mbaruar për skenografi, kostumografi, tani po merë. Tani po për dhe regjizorin. Regji, ke vënë pjesë në skenë? Kam vënë pjesë në skenë dhe më të lokalizuara kanë qënë tek Teatri Kukullave, aty ka qënë ai centrali im që e dashuroj sepse ai publiku i vogël që të duar të roket
është dashuria më e madhe që mund të t'japi dikush. Të pëlqen. Oh, tani kam filluar të bëj dhe aktorën te teatri kukullave, ka një 3 apo 4 vjet. Dhe kjo pjesa pastaj e të qenit aktore në skenë dhe teatri kukullave se aktoren po aktoren e kam bër kështu kudo po aty është ja, prandaj, dhe un prandaj e bëra atë lapsusin që i thashë që ti ke mbaruar aktrim. Po po. Madje para se të bëhet aktore ka qenë kështu ka bër një dy një bum. Un sapo do ta pyesja në fakt që ti ke tentuar të bësh edhe këngëtaren. Po, un jo kam tentuar po e edhe kam bër. Edhe prezantuesen. Po po. Të tëra i kam bër. Po tani kjo pjesa e menaxhimit të diçkaje tënde siç është siç janë 2-3 projekte që kam realizuar kohët e fundit dhe qasja ndaj publikut si aktore është kam kuptuar që është dashuria e jetës. Kleti si duket Aurora si këngëtare? Si këngëtare? Po mendoj që në fillim e kishim ndarë, paktën që nuk do këndonte më. Jo. E dinte edhe vetë dhe ishim koshient që nuk ishte pjesë e elitës profesioniste. Të kësaj gjëje, ishte thjesht një dëshirë. Diçka për qef. Ishte më tepër për qef. Tregu nuk ofronte një mundësi të pjesës së qefit, ashtu siç e mendonte Aurora dhe sigurisht edhe unë në mbështetje të Aurorës, që kështu erdhi një moment që e la vetë, nuk është se ka qenë një kohë shumë e vështirë e tregut muzikor, shumë e vështirë. Tani është më ndryshe. Edhe tani është vështirë është pak. Okej, është vështirë, po është më ndryshe, është më ndryshe. Gjithsesi është më ndryshe, gjërat janë më të stabilizuara dhe secili ka atë podin e vet ku qëndron. Zakonisht miq i zgjidhni brenda fushës tuaj? Kemi të ndryshëm. Nuk e kemi kusht. Jo. Kur qëllojnë njerëz që na ngjit dhe janë pozitiv, me energji pozitive, që na kuptojnë, që i kuptojmë, nuk është se është kusht. Ne kemi një mesazh për ju. Përshëndetje të shtrenjtit e Miklajti dhe Aurora. Në radhë të parë, ju dërgoj një puthje të madhe nga thellësia e zemrës, duke ju përqafuar fort dhe duke ju uruar me shpirt gjithë të mirat e kësaj bote. Bravo, urime dhe suksese të mëtejshme. Jam e lumtur për suksese tuaja dhe lutem me shpirt që të vazhdoni kështu sepse arti është gjëja më e bukur që hyn thellë në shpirtrat e njerëzve dhe ju e tregoni që e bëni kaq bukur dhe me pasion. A, e di çfarë më erdhi në mendje? Më erdhi në mendje që këtë periudhë unë me ty Aurora para një viti dilnim rrugëve të Tiranës duke punuar për të bërë koncertin e madh. E di ti për kë e kam fjalën. Edhe diçka tjetër, siç e kam unë Sharlin të puth, regjizori Klaj Dymeri lart e më lart, Don Kishoti po vjen madh për ju të dashur. Faleminderit. Sopranoj Arlinde Morava. Ne kemi mikesh të emisionit, Arlinde ka qenë edhe në pasditen Top Channel Direct në Bukureshti, apo jo? Është dhe mikja juaj. Është Arlinde është dashuri. Dashuri. Shumë mirë, vërtet. Të them një detaj të vogël, ishte periudha par vjet që po punonin në teatrin e Durrësit për një shfaqje. Ka qenë një festival verë në Epidam dhe ishte një shfaqje e përfshirë. Kushari dhe Arlinda. Arlinda ishte vesh me ato ngjyrat e bukura kështu. Po, siç Arlinda ditjet. Po, ndërkohë që nuk përkushtova ai shumë vëmendje, se nuk e njoha dhe mbas një dite më thot, hajde çik këtu më thot më. Sa po ti s'më mban mend mua? Ti thash, "Unë Arlinda më sa goca e zyshmondës, zyshmonda, më ka rritur në shtëpinë e Pionerit." Dhe unë Arlinda në mbaj mend 4 vjet që e mbanin për dore. Edhe merrem e përqafohemi dhe kujtojmë ato vitet ku unë kam qenë rreth 2-13 vjeç dhe Arlinda ishte 4 vjeç. Arlinda është një gocë fantastike, është krenari për ne që e kemi. Dhe tani ajo është një mikesh shumë e ngushtë për juve. Po. Arlinda ditë jetë mikesh për këdo, po për mua unë nuk e ndaj më asnjë, është e imja. Unë i them është motra ime. Ta dish Arlinda. Shkoni shpesh në Bukuresht ose vjen ajo shpesh këtu tek? Ta tham, po ti jemi gjithë me rroga, do shkojmë shpesh. A e haro pak të detajin e rrogave? Ajo sa herë vjen, jemi non-stop me të. Kështu që neve edhe ato pak para që mundemi t'i grumbullojmë nga projektet i hedhim ke projekti tjetër. Megjithatë, Arlinda na ka ftuar
për të qenë pjesë e një festivali botëror që bëhet në Bukuresht, kështu që së shpejti do shihemi dhe atje, jo vetëm këtu. Domethënë, me që jemi te projektet, ju jeni këtu sepse po organizoni festivalin ndërkombëtar të teatrit të kukullave dhe kjo është një risi sepse siç më ka pa Klajdi përpara se të fillonim emisionin, është hera e parë apo jo Klajdi? Po. Po, është hera e parë që zhvillohet. Më fol pak për masat e festivalit, si të lindi ideja. Që të jemi të sinqert, ka pasur një tentativë, po jo me këtë lloj sigle, të një teatri internacional të vërtet. Ka patur shpesh herë trupa shqiptare brenda Ballkan, Europë, pa kaluar shumë për tej. Derisa arriti, dhe më vjen keq për këtë, sepse tentativa ishte shumë e mirë, që a qenë këtë festivali i Pogradecit, i cili përfundoi 2-3 vitet e fundit vetëm me trupa shqiptare. Dhe domethënë e humbi atë fillin gjatë rrugës për të qenë një vërtet një teatr i mirëfillt i këtij lloji. Sigurisht edhe një herë është tentuar për të bërë një festival ballkanik dhe nuk është vazhduar më nga Elvira Diamanti. Ti themi sepse është një punë që duhet të respektuar dhe nuk mund ta eliminojmë për të thënë që koha fillon këtu. Por festival të tillë sigurisht është edicioni i parë, është hera e parë, është një risi që zhvillohet në këtë formë dhe në këtë mënyrë. Do flasim bashkë në pjesën e dytë pas publicitetit, cilat janë shtetet që marrin pjesë, trupat më të veçanta dhe të tjerë. Kemi edhe një surprizë të vogël në studio, më njëherë pas reklamave.